Përshëndetje të ndërruar të rishikues të Drita Televizion, do t'imi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Vindi është përfshirë nga rreshtet e dendura bore, temperaturat kanë zbritur në minus 5 grad në vendet malore. Situata është më problematike në Dipur, ku është bllokuar rruga e Arbrit dhe lëvizja u devijuan në aksin e vjetër. Rreshtjet e doborës dhe ngricat kanë shkaktuar probleme të shumta kryesisht në akset rrugore. Bora ka rritur në 15 cm në qytetet e Peshkopisë dhe Kukësit. Në mesditë u bllokua bypassi në qafën e Murrizës në rrugën e Arbrit. Policia u detyrua të drejtojë mjetet e këtij aksi të vjetër në Kloz Burrel Shkopet. Në rrugën e Kompit paraqiten problematika në segmentin nga Oroshi në Kalimash. Në akset Peshkopi, Maqellar, Bulqiz dhe Peshkopi, Kalaj, Dodës, Kukës, lëvizja mjeteve kryhet me zinxhir. Policia rrugore nuk e lejon të qarkullojnë në këto rrugë mjetet që nuk janë me zinxhir dhe koma dimërore. Burpastruesit janë në terren për pastrimin e të gjitha akseve. Rreshtet e të borës bllokuan edhe aksin rrugor Bok, Qafthor dhe Fusharës i Ball, që prej orëve të para të mëngjesit në këto rrugë po punojnë burpastrueset. Në Fusharës bora ka arritur në 25 cm. Në disa fshatra të thella ka pasur dhe ndërprerje të energjisë elektrike. Moti keq ka sjell probleme edhe në Lezh, për shkak të erës së fortë, shiu dhe mjekullës ka pasur disa aksidente, por fatmirësisht pa pasoja. Në zemenin e Lezhës është dëmtuar fiti i ri i njësisë administrative, duke lënë 10 banesa pa energji. Probleme ka pasur dhe në Juglindje. Dobora në Korç nisi në mesditë, ndërsa në fshatrat e thellë si Opar, panarit ka shkuar deri në 30 cm. Rreshtjet e dobta të Doborës po bien edhe në Qafthan dhe Pogradec, ku nuk kanë munguar gjithashtu edhe incidentet në rrugë. Në të gjitha akset rrugore që kanë probleme me Doborën, ndodhet shërbimet e policisë për të bërë të mundur shmangin e bllokimit të rrugëve dhe ndihmën ndaj drejtuesve. Situata meteorologjike në vend duket se ka si probleme në qarkullimin automjeteve dhe në furnizimin me energji elektrike. Bëhet me dije se bashkia Fusharës ka shpallur gjendje në jashtëzakonshme për shkak të rreshtjeve të dendura të dëborës. Që raportohet ekipi emergjencave civile të bashkisë punon me gjithë sektor për përballimin e situatës. Bashkia Fusharës do të bëjë të pamundur për të gjendur pranë banorëve me të gjithë njësitë administrative i Ball, Blerim, Fiers dhe Qafmali. Po koordinojnë punën me emergjenca civile kombëtare për të përballuar situatën, shkruhet në njoftim. Kryetari i Partisë Liris Ilirmeta ka shpalosur 7 propozimet e partisë që i drejton për të nxjerrë arsimin nga gjendja ku ka përfunduar. Meta thekson se për arsimin në Shqipëri qeveria investon vetëm 2.2% të prodhimit të brendshëm bruto. Duke folur në tryezën e arsimin e ekspertë fushës, Meta tha se arsimi ndodhet me mungesë cilësie në çdo drejtim dhe se është lënë plotësisht jashtë vëmendjes së qeverisë. Në tryezën e organizuar nga Partia e Lirisë për arsimin drejtues i kësaj force politike, Ilir Meta akuzoi qeverinë se partitë nuk investohen për reforma dhe rritja e sistemit arsimor, por shkojnë atje ku mund të vilen më lehtë. Sipas tij, ato pak investime që kryen janë thjesht fasadë. 4 miliard lek investohen për arsimin nga 900 miliard që investohet për gjithçka tjetër, ku prioriteti janë patjetër PPP-t. Sepse parat shkojnë me prioritet atje ku vidhen më lehtë. Kemi vënë re se sa herë flitet për arsimin, qeveria flet thjesht vetëm për godina, por jo për politika dhe reforma të qëndrueshme, e cilësore, arsimore, aq më tepër për të forcuar autonominë e universiteteve apo të botës akademike. Kryetari i Partisë së Lirisë prezantoi propozime që sipas tij janë konkrete, lehtësisht realizueshme dhe kanë për qëllim përmirësimin e situatës në sistemin arsimor shqiptar. Duhet që kuvendi të miratojë sa më parë një ligj për nivelin dysheme të investimit në arsim dhe kërkim shkencor në nivelin 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Niveli i pagave të mësuesve në piramidën e pagave duhet të miratohet me ligj me shumicë të cilësuar, pra të jetë një prioritet i të gjitha forcave politike në qeveri dhe në opozitë. Duhet të konsiderohen deg me prioritet jashtëzakonshëm. Si rjedhoj duhet të motivohen dhe të trajtohen në mënyrë të tillë që të nxisin motivimin e studentëve. Për shkak të braktisjes masive të këtyre degëve sot, rrezikojmë që në pak vite të mbetemi pa mësues. Investimet prioritare në degët e teknologjisë dhe të informacionit. Ky sektor tashmë është kthyer në një sfidë të kohës dhe kërkon përgatitjen e profesionistëve të zot. Për ndryshe, do të humbasim
çdo mundësi për të qenë konkurues nesër, si vend, por edhe çdo i ri dhe çdo qytetar i këtij vendi. Arsimi profesional, sipas Ilir Metës, përbën prioritet dhe përbën një domosdoshmëri në varësi të arsimit. Ai i theksoi për studime të thedhuara, tregu për të mbi kërkesën dhe nevojën që ka sot tregu dhe vendi. Zëdhënësia për antikorrupsionin të kryethemelimi Genta Evangjeli përmes një deklarate ka denoncuar ministrin e ri Blendi Gonxhe përmes deklaratës Partia Demokratike. Deklaron se Gonxhe qëndron në detyrë në shkelje të ligjit. Kjo për faktin se Gonxhe vazhdon të jetë pronari një kompanie private. Zëdhënësia për antikorrupsionin në Partinë Demokratike të grupimit të rithemelimit Genta Evangjeli kërkoi dorëheqjen e menjëhershme të ministrit të sapo zgjedhur Blendi Gonxhe. Evangjeli tha se në kohën e emrimit Gonxhe figuronte pronari një shoqërie private. Ajo që si ministri, si shefi i tij Rama, ashtu dhe presidenti, shpërfillin apo bëjnë sikur nuk din, është ligji i cili thotë qartë në nenin 27.b dhe c, bëhet fjalë për ligjin e konfliktit interesit. Kryeministri, zëvendës kryeministri, ministri dhe zëvendës ministri, nuk mund të ushtrojnë veprimtari tregtare që krijon të ardhura në formën e personit fizik, ortakëri personash fizik të çdo forme dhe nuk mundet të zotëroj në mënyrë aktive aksione se pjesë kapitalit të një shoqërie tregtare. Teksa publikoi dhe dokument, Evangjeli theksoi se Gonxhe vijon të shkel haptazi ligjin, pasi si pasaja i vazhdon të jetë pronari një kompanie. Mjeku kirurg Dervish Hasi është lënë në masën e sigurisë arrest në Burg për abuzim seksual, pornografi dhe trafikimi të miturve. Hasi u arrestua ditë më parë pasi prej 2 vitesh abuzonte me një 14 vjeçare dhe konsideronte si gruan e tij të katërt. 22 vjeçari gjyqohet se ka manipuluar të miturën duke përdorur besimin, duke i premtuar se do të bëhej gruaja e tij e katërt. Kardiokirurgu Dervish Hasi do të qëndrojë në qeli. Gjykata e Tiranës i ka caktuar masën e sigurimit arrest në Burg. Gjatë zhvillimit të seancës, miku ka pretenduar kurrë në jetën time nuk kam bërë ndonjëherë trafikim apo pornografi me gruan time. Nëse i kam bërë këto, atëherë jam dakord të qëndroj në Burg. Ndërkohë, mbrojtja e Dervish Hasit ka pretenduar se ai kishte bërë kërkesë në gjykat për t'u martuar me 16 vjeçaren, por që drejtësia ende nuk i ka dhënë fjalën e saj në lidhje me këtë kërkesë. Sipas ligjit, që një person nga 16 deri në 18 vjeç të martohet dhe të bëjë celebrim, duhet që të merret autorizimi gjykatës, ku pyeten familjarët, bëhet ekspertiza psikologjike të miturës. Prokuroria e Tiranës me kërkesë të saj ka relatuar 2 akuza për kardiokirurgun Dervish Hasi. Ai akuzohet për trafikim të miturve dhe pornografi. Si zbuluan në telefonat celular se të 4 personat kishin hapur një grup chati dhe shkombinin mesazhet dhe videot. Sipas arsyetimit të organit akuzës ka dyshime se mjeku e ka shtyrë të miturën që të kryej marrëdhënie seksuale edhe me bashkëtuesat e tjera. Ndërsa vepra penale e pornografisë lidhet me faktin që videot e intime të regjistruara janë hedhur te grupi i chatit që ata kishin. Seanca në gjykatën e Tiranës është zhvilluar në orën 8:30 të mëngjesit të së shtunës, ndërkohë që prokuroria dhe avokati kanë hyrë dhe kanë dalë nga dera e pas me gjykatës. Mjeku Dervish Hasi thekson se 16 vjeçaria është gruaja e tij e katërt. Ai është besimtar i fes islame dhe kishte edhe 3 gra të tjera, me të cilët ka 7 fëmijë. E mitura shkonte në shtëpinë e mjekut në intervale të shkurtra kohore, 3 deri në 4 ditë, ndërsa dyshohet se Hasi ka kryer marrëdhënie seksuale me të, e cila do të konfirmohet përmes akt ekspertizës. Me vajzën, ai është njohur që kur ajo ishte 14 vjeç dhe kishte dërguar maman në spital. Policia e arrestoi 42 vjeçar kur e mitura shkoi në banesën e tij, aty ku ai linte takim disa herë në javë. Kardiokirurgu Dervish Hasi do të qëndrojë në qeli. Gjykata kushtetuese ka vendosur të mos kalojë në seancë ankimimi me zëvendës kryeministin Arben Ametaj dhe bashkëtuesit e tjerë Jola Hoxha, të cilët kundërshtuan kontrollin e banesës nga BKH-ja gjatë marsit të vitit 2023. Zbardhet vendimi i gjykatës kushtetuese për ish-zëvendës kryeministrin Arben Ametaj. Mbledhja e gjyqtarëve vendosi me 8 vota pro dhe 1 kundër të Sonila Bejtjes që të mos pranonte për të kaluar në gjykim pa dinë e bërë nga Ametaj. Nëpërmjet avokatëve të tij, ish-zëvendës kryeministri në thelb të kërkesës së tij pa pretenduar si ërcënuar e drejta për proces të rregullt ligjor. Ata kanë theksuar se vendimi për lejimin e kontrolleve është dhënë në gjykatën e shkallës së parë, bazuar vetëm në kërkesë të prokurorit, dhe gjykatat në interpretimin e ligjit kanë nxjerrë përfundimin se vendimi i dhënë është i pankimueshëm. Sipas avokatëve, ky vendim
Nuk është i drejtë, pasi u është kufizuar i drejta e kundërshtimit të kontrolleve në gjykatë dhe i drejta e ankimimit në një gjykatë më të lartë. Mbledhja e gjyqtarëve ka argumentuar se avokatët kanë kundërshtuar vendimin e gjykatës së posaçme të apelit dhe gjykatës së lartë që nuk kanë pranuar ankimimin e tyre dhe jo vendimin e dhënë nga gjyqtari i shkallës së parë që lejoi kontrollin personal dhe të banesës në pronësi të bashkëtuese së Arben Ahmetajt. Gjykata kushtetuese ka argumentuar se kodi i procedurës penale ka parashikuar se mund të bësh ankim të veçantë për refuzim të kërkesës për kontroll brenda 24 orëve, ndërsa për vendimin që e lejon kontrollin nuk ka parashikuar të drejtën në ankimit. Mbledhja e gjyqtarëve ritheksion se nuk është detyrë e saj të interpretojë ligjin për qëllime të procesit gjyqësor që zhvillohet në gjykatat e jurisdiksionit të zakonshëm, pasi ajo nuk vepron si gjykatë shkallës së katërt. Interpretimi i ligjit në vendimet e gjykatës së jurisdiksionit të zakonshëm nuk vjen në dyshim, përveç rasteve kur ai është arbitrar ose i parsyetueshëm. Kushtetuesi ja vlerëson se interpretimi i ligjit nga gjykata e posaçme nuk është arbitrar ose haptazi i parësyeshëm që t'i ketë cënuar kërkuesve të drejtat e aksesit dhe të ankimimit efektiv. Mbledhja e gjyqtarëve konkludon se pretendimet e kërkuesve se vendimet gjyqësore të kundërshtuara u kanë cënuar të drejtën e aksesit dhe të ankimit efektiv janë haptazi të pabazuara. Mbledhja e gjyqtarëve vlerëson se ankimimi kushtetues individual nuk plotëson kriteret ligjore paraprake për pranimin e tij për shqyrtim në seancë plenare. Arben Ahmetaj akuzohet nga SPAK për korrupsion pastrim parash dhe fshehje të pasurisë për çështjet e inceneratorëve. Ai është në kërkim nga drejtësia jon dhe ndaj tij është aktuar masa e sigurimit personal arrest në burg në mungesë. Ndërkohë, për Ahmetaj mund të nisë edhe një betejë tjetër me drejtësinë për çështjen e shoqërisë Buka SHA. Ai është marrë pandehur për shpërdorim detyre, por çështja është në seancë paraprake e cila do të zhvillohet në datën 2 shkurt. Ish deputeti i Partisë Demokratike Belin Kliçi i ka bërë sërish shtitje kreut të SPAK Aldin Numani që të zbartë të vërtetën për inceneratorin e Tiranës. Një tjetër dalje publike. Kliçi ka theksuar se prokurori i çështjes së inceneratorëve Dritan Prenqi nuk po merr në konsiderat njësër provash që janë vënë në dispozicion. Antari kryesisë së Partisë Demokratike në grupimin që një ndryshe si rithemelimi Belind Kliçi nga foltorja e Selis Blu kërmoi nga prokuroria e Tiranës hetimin e inceneratorit fantazm të Tiranës. Jam sot përpara jush për të bërë publike një kërkesë zyrtare, të cilën sot do t'ja përcjell drejtuesit të strukturës të posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, zotit Altin Dumane. Kjo kërkesë vjen si pasojë e mos reagimit nga ana e prokurorit Dritan Premçi, i cili ka në hetim çështjen më të rëndësishme të këtyre tre dekadave, atë të inceneratorit të Tiranës. I kërkojmë atij që të ruaj të njëjtin standard si në aferën e sterilizimit dhe të reagoj sa më parë me një udhëzim detyrues. Sipas tij, deri më tani janë grabitur 120 milionë euro për një incinerator që nuk ekziston dhe këto para të taksapazguesve shqiptar janë transferuar në llogari ofshore. Pasi siç e kemi provuar me fakte të pamohueshme, deri më tani janë grabitur plot 120 milionë euro për një incinerator që nuk ekziston. Dhe këto para të taksapagueve shqiptar janë transferuar në llogari offshore në disa vende të botës. Pritshmëritë për një vend aspirant për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian janë që çdo zyrtar i korruptuar të vendoset përpara drejtësisë pavarësisht emrit të përveçëm që mund të ketë. Barra e provës tashmë bie mbi SPAK. Është momenti ta tregoni me akte dhe veprime konkrete se nuk jeni palë me të korruptuarit dhe nuk jeni avokatët mbrojtës të Edi Ramës dhe Erjon Veliajt. Promovohet në ambientet e hollit të kinoteatrit Aleksandër Mojsiun në qytetin e Kavajës libri publicistik Të Parat. Autoria me origjinë nga qyteti i Kavajës Neda Balluku Karafili preferoi të bëjë prezantimin e librit të saj të dytë pikërisht në vendlindje. Mbylli pak sytë dhe mendo për nënën tënde. Si do të quhet ajo? Mendo për gëdhiljet e saj, duart e saj ndër flokë, zërin kur të zion nga gjumi mëngjeseve herët. Mendo pak edhe për herët që të shërton dhe të fletë në mënyrë stoike. Nuk është e vërtetë që në të gjitha rastet po ndërton diçka të re tek ti. A nuk të bën të kuptosh se dashuria është e njëjtë pas çdo qërtimi dhe çdo qërtimi i vjen aroma dashuri? Por unë e di, ka fëmijë që nuk e kanë të mundur ta imagjinojnë, apo edhe ta kujtojnë të gjithë këtë, sepse mami nuk është më pranë tyre. Megjithatë, njësoj duhet të mbyllë sytë
e në thellësinë e kujtesës së zemrës tënde të kujtosh e ndihesh rrajat e zemrës së saj kur ti dhe ajo ndani të njëjtin trup. Ka zgjedhur qytetin e vendlindjes për të prezantuar librin e dytë të saj, gazetarja Neda Balluku. Libri të parat vjen si një frymëzim për pozicionin e fermës shqiptare, rolin dhe kontributin e saj ndër vite në momentet më të vështira apo si një shembull mbar botror, ndoshta edhe duke krijuar një figurë të dashur në momentet caktuar dhe të rëndësishme. Autoria ka prekur disa nga qindra gram me një kontribut ndërkombëtar, kombëtar, por edhe nga qyteti i Kavajës. Në prezantimin e librit u vure një pjesëmarrje e madhe e të rinjve, gjë e cila nuk ndodh shpesh, por prezenca e autorëve Kavajas edhe mësuesve të autores e bëri mjaft nostalgjik takimin. Ndërkohë, autoria e librit, Neda Balluku, tha për Drita Televizion se ky libër vjen pas 12 vitesh i shtyrë nga një frymëzim i veçantë. Të parat është libri im i dytë, unë rikthehem me botim pas 12 vitesh nga Arkea, e botuar në 2012. Sigurisht është një krijimtari e momentit, duke nisur nga fakti që unë e bërë nëmper të tretë me gocën time Suzien, kështu që pse jo mendova që ti thidhja në dritë edhe të shkruaja në letër historinë, punën, veprën e 16 grave të cilat kanë patur një rëndësi të jashtëzakonshme në gjithë kontributin që kanë dhënë për vendin tonë. Autoria shpjegoi edhe arsyen se pse zgjodhi pikërisht Kavajën për të promovuar librin e saj, ku tha: "Ose Kavaja është e para ime edhe e gjithë fëmijëve të këtij qyteti, është vendlindja e cila kudo të shkojmë ne dhe kudo të largohemi, as largohet asnjëherë prej nesh." Fundi i promovimit u shoqërua me foto me të gjithë pjesëmarrësit dhe zonja Balluku firmon si autografe për të gjithë të interesuarit të cilët donin të ndanin të njëjtin kujtim me autorin. Tani ju të ndiqni një parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një moti i paqëndrueshëm. Vranësira, rrezi dielli dhe rreshi dobëresh do të përshkojnë të gjithë territorin, zhvilluara nga rreshje të pakta shiu kryesisht në pjesën jugore të territorit. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -11 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 9 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1.11 metër për sekond në drejtimin jugor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 5 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, -1 deri në 5 gradë Celsius. Kukës, -11 deri në -4 gradë. Peshkopi, -1 deri në 1 gradë. Tiranë, 2 deri në 9 gradë. Durrës, 4 deri në 9 gradë. Kavaj, 5 deri në 9 gradë. Elbasan, 2 deri në 7 gradë. Berat, 3 deri në 7 gradë. Korç, -7 deri në -3 gradë. Vlorë, 6 deri në 8 gradë. Gjirokastër, 0 deri në 4 gradë. Sarandë, 3 deri në 6 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm, me dielë dhe vranësira kalimtare që të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -10 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 2 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, -9 deri në 1 gradë Celsius. Podujev, -10 deri në 0 gradë. Skënderaj, -8 deri në 1 gradë. Pej, -7 deri në 2 gradë. Prishtinë, -6 deri në 0 gradë. Gjakov, -6 deri në 0 gradë. Malishev, -5 deri në 0 gradë. Gjilan, -6 deri në 0 gradë. Ferizaj, -7 deri në 1 gradë. Kaçanik, -8 deri në -1 gradë. Prizren, -7 deri në 0 gradë Celsius. Të nderuar të rishikues, kjo është gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirëtakofshim.